Përshëndetje nxënës së dashur. Shpresoj se jeni mirë. Unë jam mësuesja Rjet dhe sot së bashku do të mbajmë lëndën nga ora edukatës shtetare. Pra, do mësojmë bashkë për gazin, naftën dhe qymyrin. Prandaj ju ftoj t'i hapni librat në faqen 10 dhe bashkë me Mr. McQueen, që ju tashmë e njihni kush është, besoj, do vazhdojmë të mësojmë më shumë rreth tyre. A keni menduar ndonjëherë çfarë është qymyri, nafta, gazi? Sigurisht e keni parë, e keni dëgjuar. Po ku i përdorim ato? A ndihmojnë ato në jetën tonë? Pra, përgjigjet tuaja të shumta, të cilat e di se janë kryesisht të sakta, do t'i vërtetojmë bashkë. Gazi, nafta dhe qymyri janë burime natyrore të vlefshme. Pra, ato mundsojnë krijimin e jetës normale për të gjithë njerëzit. Mos të harojmë, po themi se janë burime natyrore. Pra, po ashtu ato janë karburante. Quhen karburante fosile, sepse janë të formuara nga bimët dhe kafshët e vdekura gjatë miliona vjetësh. Pra, në shtresat e tokës, këto krijohen me anë të fosileve. Siç po e sheni, më poshtë në ekran, keni një shpjegim se çfarë janë fosilet, nëse më herët nuk keni dëgjuar për to. Pra janë mbeturinat e kafshëve apo bimëve parahistorike. Dhe për këtë arsye, furnizimi me secilën nga këto është i kufizuar, pasi ato digjen nuk mund të përdoren apo të riciklohen. Pra si shndodh me letrën ose plastiken, të cilat ne mund të ripërdorim apo të riciklojmë ato. Kjo nuk mund të ndodh me gazin, naftën apo qymyrin. Dhe kjo është arsyeja pse quhen burime të pari për të rritshme. Këtu kemi gazin. Pra, mund të vërini se ku e përdorin? Në natona dhe prindrit tane përdorin në kuzhinë për të përgatitur. Po ashtu përdoret disa nga makinat mund të jenë me gaz. Kemi edhe bombolat e gazit të cilat i përdorin për gjëra të ndryshme. Apo për ngrohje. Pra, është një burim shumë i rëndësishëm energjie. Ai është më pak i kushtueshëm se të gjitha burimet e tjera. Dhe gazi është gjithashtu më i pastër dhe më miqësor me mjedisin. Shpërndahet përmes tubave, duke furnizuar shtëpit që kanë pajisje me gaz. Për dallim nga vendet të tjera, në Kosovë përdoret më pak. Furnizimi me gaz bëhet si nëpërmjet stacioneve qendrore, ashtu edhe nëpërmjet bombolave që ju tashmë po i sheni në fotografi. Po çfarë ndodh me naftën? Ja ku i keni disa nga pikat ku ajo përdoret. Pra, nafta, pamja e saj, për dallim nga gazi që është në gjendje të gaz, nafta është në gjendje të lëngët. Pra, ju duhet të dini se nxirret nga nën toka ose nga detet. Ajo ka disa nën produkte të saj, siç janë benzina, benzolina, vaj. Përdoret për të vënë në lëvizje motorët e makinave të ndryshme, po ashtu makineritë që përdorin në industri. Ajo gjeneron energji në rastet e ndërprerjes elektricitetit. Pra sigurisht deri tani keni pa gjenerator. Kur ndalet rryma elektrike, ne mund t'i përdorim ata. Dhe çfarë vendosin në të? Pra, naftën. Pasi ka shumë përdorime, nafta, ajo është shumë e kërkuar dhe ka kostet të lartë. Pra kushton më shumë se sa gasi. Dhe për këtë arsye, njerëzit mund t'a përdori në format të ndryshme dhe je duhet t'a kursejnë atë. Pra Mr. McQueen është gati për të vazhduar, po ju e janë i shpejt. Na ka mbetur qymyri. Qymyri pra është një lëndjekse në gjendje të ngurt. Ka ngjyrë të zezë, nxirret nga minjerat, dhe si që sheni në figur, mund t'a përdorim për ngroje dhe për të prodhuar energji elektrike. Këtë gjë, ne e bëjmë edhe në Kosovë. Pra, si që sheni, termocentrale që gjendet në Obilić apo ndryshe Kastriot, prodhon energji elektrike duke përdorur qymyren. Njerëzit shpesh e përdorin qymyren në mjedise të hapura për ngrohje ose për të gatuar në fura, për të bërzjarë në ngrotore. Mirë po me qdruri është me i kushtushëm,
Kjo është arsyeja kryesore pse njerëzit janë të detyruar të përdorin qymyr. Mirë po në disa vende, për shkak të nivelit të ndotjes, shumë vende kanë ligje që e pengojnë përdorimin e qymyrit. A thua pse? Po ja pra atymi të cilin po ishin në figurë, sigurisht që është i dëmshëm për tokën. Dhe djegja të gjitha karburanteve fosile të cilat i diskutuam së bashku, liron gazet të dëmshme në ajer. Këto gaze shkaktojnë ndotje dhe dëmtojnë shtresën e ozonit. Për të parandaluar dëmtimin e mëtutjeshëm të shtresës e ozonit, njerëzit duhet të përdorin sa më pak këto karburante fosile. Dhe gjithnjë më shumë, njerëzimi po mundohet që të bëjë zëvendësimin e tyre me burime të tjera alternative, pra burime që janë më të pastra ekologjikisht. Çfarë ndodh me fabrikat, me termocentralet? Po dëmtojnë tokën pra. Ato lirojnë dioksid karboni. E po folëm për shtresën e ozonit. Prit pak, e dini ju çfarë shtresa ozonit do të thotë? Shtresa ozonit, themi se është një mbështjellës. Pra duke pasur parasysh që toka gjendet pikërisht këtu, shtresa e ozonit, themi se është një mbështjellës i tokës. Pra ne themi se ashtu. Dhe e mbron tokën nga kush? Nga rrezet e diellit, të cilat janë të dëmshme. Pra nga rrezet ultravjollëse. Dhe nëse ne në tokë përdorim sa më shumë gjëra të tilla si djegja e karburanteve që dëmtojnë tokën, atëherë kjo shtresë do të zhduket dhe ne do të jemi të rrezikuar. Pra në këtë mënyrë do rrezikojmë veten dhe planetin tokë. Shihni çfarë do të ndodh. A jeni të gatshëm të heqin dorë nga bota jonë? Është ngjashëm të ta hedhim veten në koshplera. Mirë, po nuk e besoj se jeni ju të tillë. Prandaj, njerëzit janë munduar që në vend të makinave të vjetra apo makinave tona që lirojnë dhe djegin këto gazë, këto lëndë, të përdorin makina që janë elektronike apo pse jo edhe më mirë, të ecin, të përdorin biçikletën e në raste të tjera dhe transportin publik. Prandaj, për një botë më të mirë, ti duhet të jesh më i kujdesshëm. Bota ka nevojë për ndihmën tënde. Ajo është shtëpia jote. Bëhu i kujdesshëm dhe unë pres nga ju, të gjithë ju bashkë, që ta shpëtojmë atë. E derisa mendojmë për planin tonë të fshehtë se si ta shpëtojmë botën, unë do vazhdoj me detyrat e shtëpisë. Në fletorën tënde, shkruaj ato çfarë ditani ti për naftën, gazin dhe qymyrin. A i përdorni ju këto burime natyrore në jetën tuaj? Mundohuni që përmes ilustrimit apo shkrimit të paraqitni përdorimin e tyre në jetën tonë. Po ashtu, më jep mendimin tëndë, si pas jush, cila është mënyra më e mirë që ne të ruajmë mjedisin. E derisa ju mendoni për mjedisin dhe planetin tonë të shtrejnd, unë ju them faleminderit për vëmendjen dhe deri në herën tjetër, miru pafshim.